că Rusia mund t'ja ketë kapluar trupin, por asesi mendjen. Të paktën për familjarët e të vrarëve në Reçake, personat me të cilët u takua në Kosovë, ambasadori William Walker i thërret kujtesës shumë shpejt. Yes, my son, I'm here. Do you need a doctor? Here we go. Të shumët që në figura publike e qytetar nga gjithë vendi që mësyn kompleksin memorial në përvjetorin e 24 të masakrës dhe takuan personin që i dha jehon në ngjarjes. Lajmes kishte arritur si duhet edhe tek ambasadori aktuali Francës në Kosovë, por tashti ka një mesazh për Reçakun. Pa tjetër që di për masakrën është njëra prej elementeve për cila duhet të njoftohesh gjatë kohës sa përgatitesh për ambasador, por në atë kohë unë isha diplomat i ri, isha pjesë e ekipit për kontrollin e armëve në kuadër të marrëveshjes së Daytonit dhe nuk jam marr direkt me Kosovën. Prandaj për t'u treguar krejt i sinqert, nuk jam i sigurt që mbaj mend konkretisht këtë masakër, por kujtoj zhvillimet në Kosovë në tërsi dhe horrorin e asaj kohe. Oliver Geru i bën thirrje Kosovës që tash të shoka e ardhmja, sikur edhe kolegu i tij gjerman që në Reçak kishte qenë edhe pak vjet pasi ndodhi masakra. Un kam qenë këtu rreth 20 vjet më parë në vitin 2002, në një ngjarje për kujtimore dhe mbaj mend që ishte një ditë e errët. Vërtet e zymt nga që kujtimet ishin ende të freskta. Prandaj është mirë që përkujtojmë këto ngjarje sepse duke mësuar nga kaluara mund ta ndërtojmë të ardhmen. Është i rëndësishëm kujtimi, por është i rëndësishëm edhe ndërtimi i vendit. Dhe Gjermania mbetet partneri i fort i Kosovës për ta zhvilluar vendin. Ambasadorët u rezervuan së komentuari për shkaktarin e kësaj masakre, megjithse lan nga një lule të bardh paqeje pranë varreve sikur secili vizitor.